Toka nuk gjen qetësi. Tërmeti sotëm shkund të këtë shtetë, ja sa ishte magnituda. Me një magnitud 4.1 të shkallës Richter, Tërmeti është regjistruar në gjirin e San Franciscos, në SBA. Tërmeti është shënuar disa milje në veriperëndim të Bay Point, Kalifornia, rreth 21 milje në verilindje të Brekleley, ndërsa thellësia ishte rreth 12 milje. Më shumë se 4.000 njerëz raportuan se kanë ndjerë tërmetin që nga ora 7:30 e mëngjesit me orën lokale. Raportet e regjistruara në përgjithësi tregonin intensitet të lehtë ose të dobët të lëkundjeve. Prandaj për këtë shkak nuk ka pasur edhe humbje jete apo të lënduar.